Thuman, këto rënoja janë një dëshmi e gjallë e tragjedisë të tërmetit të 26 nëntorit. Një goditje e natyrës e tërmetit, por në fakt edhe një goditje e shtetit e papërgjegjshmërisë së shtetit dhe autoriteteve. Sepse ngjarja fillon më parë, 2 muaj më parë në shtator. Në shtator, këto godina u para goditën nga një tërmet dhe u goditën në atë mënyrë që ishin të pariparushme, ishin të pabanueshme. Banorët kërkuan ndim, kërkuan që t'i thuej nëse mund të jetonin aty apo jo, mund të sërëvoheshin sërish aty apo jo. Asnjë qartësi, çdo pasiguri, të lënë dhe të braktisur, vendosin të rikthehen banesat e tyre të dëmtuara dhe ashtu presin fatalitetin. Ngjarjen e 26 nëntorit të atij tërmeti i cili mori jetën vjetra qytetarve dhe që dëmtoi në Thuman në mënyrën më tragjike duke kthyer në simbol Thumanën në tragjedinë njerëzore të tërmetit të 26 nëntorit. E pra, ato familje dhe çdo familje që psoi atë tragjedi humbje jete, në fakt vjojnë edhe sot, të jenë viktima dhe vuajtës të asaj tragjedie. Njëra prej tyre është familja Caconi, të cilën besoj që qytetarët shqiptarë do ta kujtojnë në momentin kur Alessio, djali 11 vjeçar, djali kësaj familje që kishte humbur babain dhe motrën 15 vjeçare, shpëtoi mrekullisht. Në ai nuk mban mend si shpëtoi, u hodh apo u shpëtua nga rënojat, por ai dhe oma shpëtuan. E oma qëndroi në koma gjatë, Alessio në shtratin e spitalit, ende në traumën që kishte humbur babain, shtëpinë, motrën, gjithçka, dhe nuk dinte mirë nëse oma do t'ja dilte, duhet përballonte furtunën propagandistike. Rama i shfaqet aty, në shtratin e spitalit e përdor një fëmijë 11 vjeçar, e përdor për shohun e vet, duke i thënë, nuk do të lëm vetëm. Do vish ke shtëpia ime një ditë, shënoheni këto, ti mbajmë këto zotin. Ti do vish ke shtëpia ime, do prezantoj edhe me Zahën. Po mua do jem për ty. Alesja do dalë nga spitali do vinë në shtëpinë time, nëse s'ka ku të shkoj. Dakor? Ne kemi zgjidh dhe brenda mesit dhjetorit gjithë do kenë shtëpinë. Po ky do vi kur do ke shtëpia ime. Nëse s'do të kemi gjetë shtëpinë, ky do rrike shtëpia ime. Dakor? E krajë tani. Dhe vion. Pas fotos së famshme që bëri xhiro në rrjeteve dhe medjave, i shfaqet në atë lagje të varfër me një makinë hierond, i merr me vete dhe thotë do t'i shoqëroj në ditën e parë të shkollës. Dhe shkon bashkë me dy djemt, të cilët ende vazhdonin të ishin nën traumë, të cilët ende po përdoreshin si kavje, sepse obsesioni i tij nga suksesi që shqiptarët vazhdonin ndiqnin këtë me ankth, mortin dhe fatkeqësin, nuk ka limit. S'kemi që bëjmë, ha? Ama, u zgjohë e vone? Ja dhe uniformat e shkollës, edhe një tokë futbolë, se dim që të pëlqen futbolë, apo jo? Po ta pasrancia dhe mjetë futbolë, po ta pasrancia dhe mjetë Milani, u gjezi. Shive që am bërët i mu, më doli nami i dhe ne i gjeme Milani, më shkatrodhë dhe fare. Ku e ke gjithë dhe skuadën? Mirkin, hajde. Në nderova dy. Kjo që pati ishte seria e fundit e serialit me tutorial dhe me regjitë Edi Ramës. Seria ku ai premton që do t'i jap shtëpinë, pensionin, mbështetje, pak a shumë do t'i adoptoj. Por pas kësaj, pasi nuk ju deshën më, pasi propaganda e bëri punën në vetë, ku mori maksimumin e audiencës, i la, i harroj, i braktisi. Derisa vjen një ditë në të cilën Manjola, nëna e Alessios, plotësisht fillikate vetme në këtë fatkeqësi, shfaqet në media, pasi ka pritur muaj dhe muaj që t'i jepet pensioni dhe një tjetër siguri për jetën. Dhe vetëm atëherë rifillon ngjarja. Po diskutohet për pensionin tënd dhe për faturën e ditës parë që unë akoma nuk e kam marrë. Janë 3 milionë gjysmë lekë që të gjithë i kanë marrë, unë jo. Erë fundi që kam fol, më tha, ti nuk e meriton, e kanë marrë pensionin ato që kanë pas 3 viktima. Unë du të drejtën time që më tako. Ilaqet e mija 3 muajt e parë, mos gaboj 4, nga 150 më kanë shku, pastaj kanë ardhë nga 100 më pak. Nuk isha, më që do t'i blesha unë ilaqet? Gjeku në fëmis time nuk e bëj halal kërkuj. Pa tjetër që dhe burri, 24 vite kam jetu me ta, është fëmi, është babi i fëmive të mi, po nuk ja falë gjakun e gotës time. Nami të bëhet, nuk ja falë. Qa do unë? Unë do e kërkoj drejtën time. Unë ba, ato,
për fajt të shtetit, se shtetit duhet të thote, është i pabanushme, dili ashtë, ton 17 veta kanë tek, po 17 nuk janë pak. Se vdiqen ato, se nuk u tregu e vërteta, e drita që duhet të thoshin, nuk është e banushme, dikëshin një ashtë, gjithë. Më është një edhe në more dhe Buffoni zë Ronaldo, thisht pensionin mi kërkoj. Dhe bukur, por ajo ishte thisht një dit, që takova, kurse unë do kemi edhe në përpare dhe nuk ka se ma shtu më shtë një edhe në ta. Në kalen shumë më zdore, me së është marë fare, fare, fare. Cile? Me mua dhe me tjerë, fare, për ministri. Për këtë qështje. Nuk ka se i kisha më dhe ma qef, kisha qef shpine dhe një pension, kaq. Nëna Alessios, Manjola, shfaqet në media si mjeti i fundit për të përballuar dhimbjen, vështirësitë dhe për t'u përgjigjur nevojës vet, shfaqet aty dhe i bën thirrje kryeministrit hapur para gjithë shqiptarëve të mbajë premtimin, premtimin për pension, për strehim dhe për të pasur mundësi që të vijojë sadopak jeta normale për fëmijët e saj të traumatizuar. Por tragjedia, keqpërdorja, shkelja, braktisja nuk ka limit. Në fakt nuk ka limit se si vijon tragjedia kësaj familje. Nuk ka asnjë limit. Zoti kryeministër, për herë të parë më vrave në shtator kura tërmeti dhe nuk më the dil jashtë, pra lajmërimin që dil jashtë edhe unë të mjetonte, burri dhe goca. Tani po mbret për zyti që s'po mjep atë që më takon, atë që më takon mu dhe fëmijës tim.